Komisioni i Prokurimit Publik duhet të ulë numrin e ankesave të shqyrtuara jashtë afateve ligjore. Kërkesa për institucionin më të lartë administrativ të shqyrtimit të ankesave të kompanive gjatë garave tenderuese vjen nga Kuvendi në rezolutën e miratuar vetëm pak ditë më parë, duke theksuar se investimi në këtë drejtim duhet të jetë me kapacitet të plot. Nga ana tjetër, me qëllim uljen e numrit të ankesave të mos pranuara për shkaqe të mos plotësimit të kritereve formale dhe përmirësimin e cilësisë së punës nga ana e autoriteteve kontraktore, Kuvendi i kërkon Komisionit të Prokurimit Publik të ndërmarrë një sër veprimesh, fokusuar kryesisht te trajnimet për zyrtarët e prokurimit dhe komisioneve të vlerësimit të ofertave. Kjo kërkesë vjen pas të dhënave zyrtare që tregojnë se një numër shumë i lartë i ankesave pranohen nga KPP për shkak të skualifikimeve të padrejta nga gara që bëhen nga komisionet e vlerësimit të ofertave, duke rezikuar që për të njëjtën punë, mall apo shërbim të paguhen më tepër para publike. Ndërkaq, në rezolutë kërkohet dhe monitorimi i zbatimit të vendimeve të Komisionit të Prokurimit Publik me qëllim rritjen e ndërgjegjësimit të institucioneve të administratës shtetërore në lidhje me detyrimin për të zbatuar vendimet e KPP-s në kohë, si një detyrim që lidhet drejt për drejt me një proces të rregullt ligjor për palët në proces dhe që mbron interesin publik.